Μαγιαρίκου, εστι βέρωση φτούα, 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 κρούα, φτούα μόρα. Ka ndërruar jetë në moshën 79 vjeçare mëngjesin e sotëm, aktori i njohur i humorit dhe cirkut të Tiranës Skënder Sallaku. Prej gati një muaji, ai ishte shtruar në spitalin e Tereza, pasi vuante nga një sëmundje e rëndë. Skënder Sallaku, artisti i popullit, një nga aktorët më të mirë të humorit shqiptar, ish kampion kombëtar në mundjen klasike, autor skeçesh dhe parodish, sot kujtohet nga të gjithë për interpretimin e tij brillant në cirk dhe në estrad. Klouni i parë i cirkut shqiptar u lind në Tiranë më 25 janar të vitit 1935. Ai kreu studimet në Institutin e Lartë të Kulturës Fizike Vojokushi dhe vijoi më tej kualifikimin në Kin pranë cirkut të Pekinit. Fillimisht Sallaku u angazhua si profesionist në estrad dhe më pas si klown akrobatik në cirk, duke dhënë një kontribut në ecurinë e këtij profili. Gjatë karrierës së tij artistike për një gjysmë më shekulli, numërohen rolet e tij në filmat Oreksi i Madh, Devolja e Humbur, Gjuetia e Fundit, Cirku në Fshat, Kur hiqen maskat dhe Estrada në ekran. Skënder Sallaku është përfaqësuesi më i denj i klounatës në cirk dhe i komedisë shqiptare.